Many students at the University of Pristina benefit from the program of academic and professional advancement, the internship program at the airport. By providing a higher professional training program with ENAC Institute from France, Boğaziçi University from Turkey, and Pristina University of Kosovo. The students are now ready to face with aviation challenges in Kosovo and the world. After the successful completion of our first three editions of Limakasi, our airport is now buzzing with youth, just as the country is. This is what our visitors see when they first land to the country: highly professional, well-educated young people. At the moment, we are all together proud to be a part of the most modern airport in the region, and we are happy to experience an increasing trend in the number of passengers and services. Throughout the process, we have designed a community-driven corporate social responsibility program. The reason was simple: we belong to the community. Targeting youth was rather easy. The energy is there and needs to be exploited. Currently, the youth from Limakasi is one of our stronger pillars, and they are the ones pushing and motivating us for further development. Për mua si pari Universitetit të Prishtinës, Hasan Prishtina, asgjë nuk ka më tepër vlerë se sa të shohim në syt e studentët tanë, atyre që Universiteti i Prishtinës si përgatit të arrijnë karrierë e të jenë të dobishëm për shoqëri dhe të realizojnë qëllimet e tyre siç e pamë në prezantimin pak më parë. Shpresoj dhe besoj shumë që përmes ligjëratave e punës praktike që ka mundësuar këtë program, studentët i smarës kanë arritur të kalitën profesionalisht. Ndërkaq, studentët për të cilët eksperienca nuk do të përfundojë këtu, por do të përzohet në mundësimin e tyre i inkurajoj që të rëkunojë sa më shumë për vetën, për Limakun, për dhe gjithë shëqërin kosovare. Atër kur do të bashkëpunimi është në nivelin që pak të përshmonë dhe punën të muaj me sukcesi sigurisht se në këtë të mes nga. Pa shumë vitë është përndajnë në të rojë nga aeroport në Limak dhe me sukcesi që këtë nga bashkëresht është në shëmbu i sukcesi për bashkët dhe është të rojë për nga të nëzherë. Sukces të malë ka në vitë pas të vjetë në cilë sot për e kryu një pjesë të aftësimi të sepse pjesën praktike të afilojnë tek pasi që do të mundë të dyre. Gjithë studentëve që në varë një sukses të kurs, ju e rëjë shumë sukses në jenë dhe shumë sukses të profesionale të një shumë. Prishtinës, ku me përkrahje në nevojshme, e armja jonë mori një rrugëtim tjetër.